Dhe sot është nga jeta artisti i famshëm i Durrësit, Fadil Asa. Është një mbresat e tuja, si e pritet e ngjarje, dhe diçka lidhur me jetën, artistike keni një jetë bashkë. Ti u themi drejtën, jem befasu, dije që jeta si që lindë, ka dhe vdekje. Po të temë se një më duke të sikur zdo vdiste. Jo me lashe për dje, ishim shpi bashkë, të bo humor. Bile sot e kësha në më shku në 11. Në të gjysë me e bia. A ishe s'mun, të jemi sinqert. Po nuk e ditë që gjithë ishe s'mun e keqe. Po pap, i forë, është me humor në vetë. Për mu është prind i dytë. Fadil Asa nga qipë herë parë në skenë, në palatin ia. Pasaj mori Gjigi, si rizor. Pra me Fadilin kam përthu se 20 vjetë, 20 vjetë. Prind i dytë për thëmë. Edhe të mamë, baba imi ka thamë, ma merë remen, mama si djarin datë. Një ishëm për mu, jasë zëgënë që mirë, aktor, hynke korifejt e humori qiptar, i kanëshëm, organik. Si që ka po të njënë me qesh, them, edhe shumë telefonë e kanë artë, them si një ishë, me në lëtë në sytë të u folë, të jarë keqë për Fadil Asa. Kështu që edhe ju falenderoj shumë. Kemi s'ka, kemi gjellë tre vetë kemi gjellë. Gjesh Blashe, Haji Rama, Aisha Stari, Land Koshi, Morre Moshe. Të tjetë, gjenaf, jetë a bonë betëm, po gjenaf, qofti parru kujtimi ti, edhe ju i falenderoj shumë, se pës jetë ju, ja, me e dvesh, pëthem, po më gjinë telefonin, me lemime që me, sa kam pati vizarë, që më kanë marë. Për mu, sot, shumë një monument kulturë, po të bëjmë një krasim, sepse i tjilë ishe si aktor, si ishte vetëm i qytetit vetë, Durrësit, po ishte i gjithë Shqipërisë, një aktor i jashtëzakonshëm, me një nur të papam në skenë, me improvizimet e ti, me figurët e ti artistike, me të gjitha, po mbi të gjitha, të ke përgjithshmi është kjo që, ikë një njëri, me vërte, arti ti do kujtohet, sepse fatmirësisht ju, mediat, televizive dhe unë, e keni bërë punën të uaj, ka materiale me të cilët, nese pas nese, kur të shohim, do themi që, ja, kolegu jonë, sepse kemi shumë materiale me një i tjetërën. Për ne është një humje e zakonisht e madhe për kolegët, edhe për artin shqiptar është një humje e madhe, a që më tepër për familjen dhe kryesorja, që hiku vetë Fadili, dhe një më është, ku me vërtej kishim nevoj, familja, shëqëria, arti, kishim nevoj për mente ti, për një konsult, që ishe shumë njëri ju mirë. Dhe thonin që në të orasë flasin gjithmonë fjallë të mirë, pa fjallë të mirë dhe të temë dhe profetirin, se u bë një jetë tanë që kemi punu në skemë. Pa tjetëri kam ongo, sepse erdi një loj rotacionit tjetë që në Durrës hik, njëri hik tjetëri, hik, njëri hik tjetëri, pa thuj se humorin në Durrës, në u përqëndur më të e përke komedisë sa të estrada, sepse nuk ishte mas orkesër, as këngëtar, dje dhe vërshësit e këtë materialeve lekut, mi fjatë duhet që të mërëshe, se me thonë, në thonjëza, me qera këngëtar, ose të tjere, nuk arishim do të bënin, se to ishim fondet. Dhe e kimi përbalu, po humorin në durës me mëngesën e Fadilit, a ishes, nga të në mirë, nga e leve të mu me remen, dhe më në dy vetë që më të bëjmë për humorin për humorin i Gjerman. Së tamë e gjithë jetë vetëm ta kujtojmë ashtu si që ka qenë. Simpatik, i bugur, një humorist, i shkëtqyër. Ta rëjmë ta kujtojmë. Ju falim dhe jetë ju